A frymësoj për këtë dasmorëve, cila ka qenë ndoshta kërkesa më e çuditshme që ke pas gjatë gjithë karrierës? Po besoj që ke pas kërkesa të ndryshme. E kam pas një ozdi, e kam tregu dikon tjetër ajo. Në gruën dëru me erë, tha unë e du def. Tha që kemi edhe def në ndërko, tha jo unë e du të natën def. Edhe okej, tash, s'po merë ka vesh kjo, në jena në regullë dhe filloj me këndu e pjedhja defin. Të më vanonit të shoma defin. Edhe ka derin torte ka shku def. Që edhe mu bo bajat. Mirë po ajo shkish pagu, jena në regullë, ja plesojmë dëshirën, në një pagus, ishin disa doktori një fshaun edhe më thë tha, që ki sonë të thash, s'ka mone po x-y-loni atash, më s'përmeni këtu e amna. Tha s'ka kanë regullë asa jo, as të thash jone po, thash fun jam shqit këtë sonë, të s'ka më qëllë e bo. Dev, dev. Edhe vjen momenti i tortës. Edhe kërë vjen momenti i tortës, gëzime e maj madhë ishte që erë momenti i tortës, për jaknu barëm një pjesë të kongës për që e bëjë zakonisht martesa jonë. Pa def. Pa def. Edhe i kom thonë me mikrofon, thash, edhe martese me defa, po në regull, do më thonë, kjo ka qenë një pejt aty në të qëdishmeve, po zakonisht, me morën përgjësin nuk kam shumë qëdishme, sepse ata që neve në marën, në njojnë edhe i din, do më thonë, nuk në marën që jena djemë mirë, po e din që du të mja u krypunën, edhe faktikisht, para se me fillu, unë i ves gjithmonë e kam princip, se shkoj i pare dhe dalim rami, e ves qka pëdan. Këtë ti mund është me thonë është një darësë me mirë edhe përshkoj për performoj. Në që se nuk i aftë me po në sol, qëfar njërës ki, njërës, tash mështëm kështë këpëton, dikosh, qëfar nivellit njërzve që dojnë një zhondër, është problem me performo. Se ti mund është me u këput tuk nuk hongë vjetra, pa i së ti danë. Nuk i pëlqanë. Ose me def, ose me qatë dush, nuk e banë.